Mos e ngoj një. Hajde të shohim gjalli. Uj lo, të jam ngu juve. Një shpric, një vitamin, edhe ti ki me fluturu këtë javën. Të ju ngu juve. Shka i ka të të është besës t'ik, mos e të të. Që në ba me tonë krejt pro Klodit. Valla, jeni mbijetoj edhe pak. Ani, po shka po përzihesh ti këtë folën me ta? A po ki frikë se ta marra? Unë jam i dashur ta. Jo, ti s'munësh me ma marrë diçka që s'është e jemja. Valla, shumë ke ki frikë, ta një këtë lojë. Pa, a do me fol realitetin, kam po do me ma marrë dikon që s'është e jemja? Klodi, po kam qef me marrë në grup tem. Kjo është frut ekzotik, s'ku ananas. Unë e shëndet, ba. E bukur, sa dush. Tash, tash, njëna copë dele ame, njëna dele idhë. Tute. Pej kuj tutna, hajde thuma. Pej vetes. Pej vetes. Se s'ki besim 100%. Po vallaj, ta thash edhe ma herët, as ti, as kërkush që të, gjithë kush veç vetën më me të me rrëzu. Bravo. Unë vetën më me rrëzu, po ti nuk më. Me vetën besom nuk del mirë me besim. Ta lloj, 100% ta më ka të mirë. Ti i ke gjujt kësaj dy javë rresht, sinqerisht, e masanej shkon te Benita, Edhe e shtyn me bu... Mu ba çift me Klodin për me rrëzu Ljonën. Ja. Ja po. Për më rrëzu, a, për më rrëzu Ljonën në Big Brother. Këta edhe më hunë, edhe ju del. Po, po, fal. Fal, për më rrëzu Ljonën Big Brother, po edhe ty e krejtë. Po, po dhe si të më di. Por, e vërtetë është e vërtetë. Jo, jo, plani jetë u kun me shty Benitën finale, me bu çift me Klodin, me shty ata për parë me më rrëzu mu. Me një person që është të ulun tash, po. Unë e kam bisedu, ala para se me dalë në prime, dhe e kam ditë shumë mirë kë ke pas qëllimin. E nëse ti mendon që unë e ha foret e strategjit tua me Beniten, besom që je shumë i dobt. A po më thonë diçka? Ha. Veç unë po të tham, mbaje mend se ti je varë qas shumë të lodrimit se ka të kushtu. Për një temë, pse po kthehen në tema tjera. Po tash, pse ka të kushtu po shumë. Kjo mund të tregon që ti s'ke aftësi me pas debat me mua. Vërtet Ti vetë i do ma dëshmu edhe një herë, s'di sa herë ma ke dëshmu që ti me pas debat me mua nuk e ke aftësi. Vërtet, ani ti ke një aftësi. Kush ta besë se ka shka i ka po? Se ke sa e pse. Por ta jap ty trunin komplet apo. Jepi, hajde. Ti në varë në lëndrimin se lëndrimi është narcist. E luna të lojën cold warm, cold warm, cold warm. Unë i ka pa tri hipoteza, katër hipoteza, se lëndrimi, mu në vuzu me ty, ti e lipa peta provimin taj. Mu koni ftoftë ti, ti tranuesh. Mu koni nxehtë, afrohesh. Ai di me lujt cold warm të ka bon të varur, edhe të betohem, mos do që shtu, Ludo ta jep ty çmimin e vllavit madh. Okej, nëse është kështu qysh po thu ti. A i bjen që unë e dal si i varun e ai që është tu lujtë të shfrytëzu mu. Po. E kush del mirë në publik? A atë nuk e di. A atë nuk e di. Tu marrë parasysh shoqninë që kemi pas. A atë s'di, unë s'di publiki, veç unë po të kallzoj se ti je në varë në drimë. A? Unë besoj që po. Ti. A do me thonë ti të kush shfrytëzu, të të shfrytëzu qëtë rast, pra, por favor tonin, qysh po thosh ti. Unë thash nese, a është ashtu qysh po thu ti. Ti, ditë se është. Kush? Ti i meqëm je. A të kam thonë une? Po. A ka dalë prej gojës teme? Po, dje. Që, çka? Se Londrimi o narcist. Unë jam këtë ta bërë rrafsh, o Ludo. Okej. Ti, ata tha dhe Hygerta mram, ty me ta bërë rrafsh, ti knaqesh, je si bebi lumtur. Me të thonë, me dalë kundër, ti ja fillon e debaton, po problemi është që ti kur fillon me debatu, kthen prej teme, teme, a do të shkruaj shkruaj ta, do të shkruaj, a do të ka të shtash ka më do mas dy javë, ke çfarë bën? S'ka pas ku më Ata mbet. Okej, thuj vet. Edhe kemi dalë fjalë të mira, kemi falënderu, e kemi thënë bravo qoftë. Ti, Londrimi është një djalë i mirë, por e ka një magic, se din me të bon varë qoftë se ti e lun lojën e tina. Qysh? Cold warm, cold warm. Ajo është jo empat, ti empat. Kur jo empati edhe empati bashkohen bashk, do e varur, në realiteti, bravo. Varur, qysh i thoshe sër? I varur, i varur, varësia, që të këto do ty. E, se je djalë i mirë, e ki zemrën e mirë, ata ta nënshkruajnë në 100%, po i në lojë, edhe normal se kam qenë me nxjerr, ti kem qenë me nxjerr. Po në realitet është realitet. Sa ti don me kuptu e me lujt këtë lojë, vajt për te vllavi jem. A, kush del ma mirë publik, ti aj, aty nuk e di. Por unë e besoj se Londrimi ka me dalë shumë keq, kur se del fytyra vërtet. Se bile dje i ka dalë pak. Se edhe shikust jashtë, shikust bajshin, uuuu, s'thojshin Ludo ti kështu. Po, uuuu, ai ka prit se, unë, ai ka prit, për mesë, unë të... Jo, jo, ai ka prit dje se Ludo ka me ra knockout, po o të ja ka zënë të fjalë shumë të mira, tha se Ludo i përdor këtu në lojë, për më ta nxjerr ata se... Ti mos u përzi me Jyki për të fund. Jo, them vetëm një detaj. Ti e ke marrë tash të Jyki, ti e ke marrë një rrugë të mirë. E që rrën shumë Ku ka debata përzi? Po them një detaj, po vetëm një detaj. Po. Sepse është e rëndësishëm për ty. Okej, po ke unë është tinza më ma thonë. Këtë sa është e rëndësishëm. Po, Okej, mirë. Okej, po ta them tinza. Po t'jam tha se, a tha Olta tha pse s'pi bani senet bashk detajet. Thuje. Ti po thu një detaj për duartrokitjet dhe unë po të them në televizion ka gjithmonë publik që vjen atje dhe ka një person që u rri përpara dhe në çdo moment u ja bën dhe ata duartrokasin. Ti do më thonë Pra për mos u nënçmon- bazo ti për të nënçmon vllavin e madh. duartrokitjet. S'ka lidhje me nënçmim, ky është televizioni. Okej. Unë jam i bindum, Aty Kështu që mos u ba, e kam fjalën mos u bazo unë jam i atje, bazo bindum në se gjëra tjera. opinionista dje ma kanë vërtetu shumë sene, por mas një jave, dy jave, kom më martu shoki. Edhe kom më thonë, Ludo, edhe se m'ki kundërshtar, 95% i kon right. Edhe unë ta, I know how narcissism works. Cold warm game, bro. Amo, hajtë Po, a dush me shku Jo, s'është sa mirë. Do të që, është sa mirë. Thuj për A dush cigare. a dush shiko kreje? No, no. Thuj një për Mos fol cigare. një son. Po, Të njëtës, po. O, zotë marova, unë e më në kryet mu, po s'ka. Nisa shka kam analizu, nisa se kam studiu mbi 10 vite. Edhe shoqa jeme ngusht Hygeta, po vjen ketë se kam shumë respekt e kam provu këta vetë me ish burrin e vetë, se është shumë i zesh, cold warm. Kush? T'ka palu që shtu. Kush ka palu? Tup, Hygerta. Hygerta?